Rusia bërmedies një tjetër armë pushim nisi këtë mëngjes, duke theksuar se është gati të siguroj koridore evakuimi nga Kievi, Chernihiv, Sumi, Kharkiv dhe Mariupol, së bashku me qytetet e tjera të negociuara me palën ukrainase. Përpjekja e djeshme për të ndihmuar civilët të largohen nga zonat e bombarduara pati disa rezultate. Rreth 5000 njerëz u evakuan nga qyteti Sumi në Poltava, duke përfshirë 1700 studentë huaj. Por autobuzet e tërguar për të evakuar civilet nga Mariupol u kthyen bosh. Raportohet se trupat ruse kanë qelluar mbi autokolonën ukrainase, e cila po transportonte mjete humanitare, dhe në kthim duhet të evakuonte disa qytetarë. Bombardimi i Mariupolit, një qytet me 430.000 banor, ka qenë i pamëshirshëm dhe mendohet se me 10 civil kanë humbur jetën. Qyteti ka disa ditë që është pa ujë, ngrohje, sisteme mjekësore dhe shërbime telefonike. Situata përshkruhet katastrofike. Familjet e shumta jetojnë në bodrume. Përse nuk dua të qaj? Unë dua shtëpinë time, dua punën time. Jam shumë e trishtuar për njerëzit dhe për qytetin, fëmijët, shprehet një qytetar i strehuar. Të dyja palët fajsojnë njëra tjetrën për mos zbatimin e armë pushimeve dhe për keq informimin për korridoret humanitare. Gjenerali rus ka sugjeruar ngritjen e një linje telefonike për të koordinuar evakuimet. Nga ana tjetër, gjatë natës, Rusia shton bombardimet në periferi të Kievit. Familjet vijojnë të kërkojnë strehim në stacionet e metrosë kryeqytetit. Forcat ruse mendohet se 24 apo 96 orë të arshme përgatiten të godasin Kievin.